Ju përshëndesim të gjithëve të nderuar shikues, unë dhe kolegu Edvin Parruca, ky është edicioni Qendror informativ. Jemi me Senada Jao në studio, ndër të tjera do të ndjek. Është zhvilluar me tension dhe debate bashkëbisedimi i Ramës me studentët në Vlorë, ku që në hyrje ju prit me protesta. Edhe në sallë pati kaos pasi një grup studentësh u largua duke refuzuar bashkëbisedimin, ndërka që ata që qëndruan në sallë akuzuan Ramën se po ju vret shpresën. Kryeministri Rama bëri të ditur sot para studentëve të Vlorës se qeveria ka gati një pakt për universitetin, nëpërmjet të cilit synon të realizojë kërkesat e tyre. Këshilli i Lartë i Prokurorisë u mblodh sot për herë të parë për konstituimin, ku zgjodhi kryetar Genti Ibrahimin dhe zëvendës kryetar Alfred Balla. Një makinë ku udhëtonin 5 mësues është aksidentuar pranë fshatit Arrës në Korçë. Nga aksidenti humbi jetën një prej mësueseve që shkonte në shkollë për dënësim. Një 37 vjeçar u qellua aksidentalisht për vdekje nga njëri prej shokëve me të cilët kishte dalë për gjatë. Policia arrestoi autorin dhe një tjetër person për fshehje të krimit. Shefja për politikë të jashtme e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, zhvillon sot një takim me liderët e vendeve të Ballkanit, ku merr pjesë presidenti i Kosovës dhe ai i Serbisë, por për shkak të zhvillimeve në Shqipëri, Rama do të mungojë. Bizneset britanike kanë lëshuar alarmin se një Brexit pa marrëveshje mund të dëmtojë ekonominë duke e futur atë në kaos. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. Qeveria ka bërë publike tash të quajturin pakt për universitetin, ku renditen mundësitë e zgjidhjes së 8 kërkesave të studentëve, ku nuk figuron rritja e buxhetit për arsimin. Sipas kryeministrit Rama, përtej përgjigjes për 8 pika të dala nga protesta studentore, pakti për universitetin do të jetë dokument për të adresuar probleme të përgjithshme për universitetin. Gjatë 3 orëve bashkëbisedim me studentët e Vlorës, kryeministri Edi Rama deklaroi se qeveria ka gati draftin e një pakti për universitetin me qëllim plotësimin e kërkesave të tyre. Kryeministri tha se nga janari do të nisë batimi i plotësimit të kërkesave të studentëve. Në janar ju nuk do paguani më ato që do paguanit në janar. Pika e parë. E dyta, për transparencën e buxhetit të Ministrisë së Arsimit dhe të universiteteve, ne po punojmë tani që po flasim që të ketë një faqe online ku të jenë të gjitha shpenzimet, të gjithë buxhetet dhe të gjitha shpenzimet dhe universitetet do përfshihen. Të gjithë titujt akademik duhet të depozitohen ligjërisht në bibliotekën kombëtare. Pika tjetër e bibliotekës shkencore të universitetit është në proces, pa filluar protesta dhe besoj që brenda marsit do të jetë operative në të gjithë sistemin. Dhe pika e fundit e performancës është, edhe aty kemi disa gjëra që po i rreshtojmë. Një nga ato, për shembull, është sondazhi kombëtar i studentëve. Do pyeten studentët për performancën e pedagogëve. Është një sistem i tërë online e tjetër. Rama dha detaj mbi adresimin e një prej 8 kërkesave që është karta e studentit. Te karta e studentit ne kemi filluar që në shkurt dhe kemi një marrëveshje në 20 nëntor, pra përpara protestës, marrëveshje në nënshkruar, midis Ministrisë sonë të Arsimit dhe organizatës që në Francë merret me të drejtat dhe shërbimet për studentët, për të futur studentët shqiptar në rrjetin e kartës europiane të studentit. Sipas kryeministrit, arsimi i falës nuk mund të funksionojë, pasi do të falimentonte universitetet. Trefishon numrin e studentëve dhe sigurisht duhet të trefishosh shërbimet, duhet të trefishosh kapacitetet, duhet gjithçka të trefishosh dhe ti thua jo, kjo nuk kushton. Juve vazhdoni paguani nën kosto deri në pikën ku universiteti mund të falimentojë. Si mund të jetë kjo? Atëherë, u rritën tarifat në 2015, nuk janë rritur më. Shefi i ekzekutivit tha se qeveria po shkon për 8 kërkesave të studentëve. Sipas tij, studentëve me nota të larta do të jepet mundësia të punësojnë në administratën shtetërore. Bashkëbisedimi i Ramës me studentët në Vlorë filloi me tension dhe debate pasi që në hyrja ju prit me protesta. Edhe në sallë pati kaos, kur një grup studentësh u largua duke refuzuar bashkëbisedimin. Ata që qëndruan në sallë akuzuan Ramën se po ju vret shpresën.
U prit me protesta dhe refuzim në Universitetin e Vlorës kryeministri Rama. Në hyrjen e tij ishin grumbulluar dhjetra studentë, të cilët kërkuan plotësimin e kërkesave. Kryeministri debatoi me ta dhe i ftoi të futen në sallë për të diskutuar 8 kërkesat e tyre. Edhe në sallë nuk munguan momentet e tensionit dhe kaosit. Po përmbysni normat e edukatës tu, jeni Terezi apo jo? Dilin para anash tash. Duhet të kemë përballë dhe rrit tjetër përpara. Studentët ripërsëritën kritikat për sistemin arsimor në vend dhe qëndrimin se kërkesat e tyre duhen plotësuar menjëherë. E kuptoni, ne mungojmë në seminare, mungojmë në praktika, sepse më të shumë në kohë jemi të sëmur, as ngroje ka, as gjë nuk ka. E nëse vemi në këto leksione, për çfarë do të na vlejnë? Sepse pedagogët që na mësojnë nuk dinë gjysmën e llafit për vete, pa përgjithësuar. Shumica prej të pranishëve këty kanë votuar juve. Por kjo nuk do të thotë që ne mos të ngrihemi të drejtat tona. Ne kemi pas si pëlqim për ju, po kjo si po silleni ju është një mënyrë jo korrekte. Mos na detyroni ne studentët që këtë pëlqim që kishim kundrejt jush ta kthejmë në një formë urrëtie. Mos e agravoni më tej situatën. Nëse kjo situatë do të agravojë, sidomos një herë pas pushimeve, ti jesh i sigurt që studentët do mblidhen pastaj, do ju marrin me PD, me PS, me LSI e do ju dërgojnë tek një vet parasysh. Mund të çojeni të tërë të pranishmit student. Po jo më dëgjoj tani mua, po prit. Një grup studentësh u larguan nga salla duke refuzuar të bashkëbisedojnë me kryeministrin. Dakor. Rama vijoi biseden me të tjerë, të cilët shprehen shqetësimet e tyre për gjendjen e universitetit. Ata e akuzuan kryeministrin se po ju vret shpresën. Ne nuk po vime përgjigje konkrete. Vin studentët këtu dhe ju i quani komunist. Se i quani komunist? Unë me gjithë shpirt doja dilja me ata atje, por thjesht na që doja t'ja thosha një herë këtë. Doja ta thosha një herë se është si shpresë e fundit, se vërtet ai atje të vriste bulevardit, vriste. Ama ju po na vrisni shpresën, po na e vrisni shpresën. Rama u detyrua të flasë edhe për shtëpinë e tij në Surrel, duke ju përgjigjur pyetjes se si ka mundur ta sigurojë atë me të ardhurat e deklaruara. Kur nuk kam deklaruar as siç kanë thënë më parë që unë kam vetëm 2.000 euro, kjo është një gënjeshtër e sajuar, dhe këto që po them janë të shkruara në gjithë deklaratat e mia të pasurisë. Unë kam qenë emigrant, dakor? Dhe si emigrant, si të gjithë emigrantët e tjerë, kam bërë edhe unë pjesën time të sakrificave në emigracion. E dyta, shtëpia ime, jo vetëm që është e deklaruar në çdo detaj, por edhe taksat i ka të gjitha të regjistruar në çdo detaj. E treta, mos u bëj saliut, ke qenë vllai, vetëm këtë mos na e bëj në Vlorë, se në Vlorë mund të pranojmë edhe t'i nxjerrim syt njëri tjetrit, po t'ia nxjerrim syt njëri tjetrit si të bregut këtu. Bashkëbisedimi zgjati disa orë me pyetje dhe shqetësime nga më të ndryshmet të artikuluara nga studentët e Vlorës. Ndërkaq protesta studentore ka hyrë në ditën e 15 të saj, studentët u grupuan në fakultetet përkatëse ku kanë zhvilluar tryeza diskutimi lidhur me ecurinë e mëtejshme të aksionit të tyre. Pas konsultimeve, studentët kanë vendosur të protestojnë nesër përpara dyerve të parlamentit, ku do të diskutohet dekreti i presidentit Ilir Meta për buxhetin e vitit 2019. Studentët kanë gjetur dakordsinë që protestën e fundit për këtë vit ta zhvillojnë të premten dhe të rinisin ato në janar me përfundimin e pushimeve dimrore. Edhe këtë çmërkur, studentët nga të gjitha fakultetet ju drejtuan selisë së qeverisë, ku kanë kërkuar realizimin pa dialog të 8 kërkesave të parashtruara. Për pak minuta, protesta e studentëve shkaktoi bllokim të qarkullimit tek zona e Nënkaçeve dhe tek rruga e Elbasanit. Eftuar në emisionin dritare me Rudinën, Monika Kryemadhi shpjegoi rolin e saj dhe të LSI-s në protestën e studentëve. Ajo tha ndër të tjera se Erion Veliaj mund të jetë kryeministri i ardhshëm. E pyetur për djegjen e mandateve, Kryemadhi paralajmëroi se mandati i saj do të digjet bashkë me atë të Edi Ramës si kryeministër. Duke komentuar zërat se është ajo pas protestës së studentëve, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi tha se në të është çdo shqiptar që ka probleme dhe shumë të rinj të gjitha krave politik. Ajo tha se Rama donte ta kapte protestën, por studentët e demaskuan atë. Ato çfarë i kanë bërë studentët, demaskimin më të madh që i kanë bërë studentët kryeministit shqiptar, nuk ja kanë bërë në 20 vjet politika shqiptare, por aq vite sa ai ka që është në pushtet.
Duke pohuar se protesta e studentëve u tentua të përdorej edhe nga Erion Veliaj për interesat të tij, kryemadhi surprizoi kur deklaroi se kryebashkiaku, që sipasaj ka punuar shumë për Tiranën, mund të jetë kryeministër para zgjedhjeve. Erion Veliaj nuk është i lidhur me grupe kriminale dhe trafiqe të drogës. Nuk është i lidhur. Nuk është i lidhur. Më i mirë se Edi Rama është. Dhe që një mandat i dytë i Erion Veliajs i rrezikon të qonurin e Edi Ramës kryetar partie, kjo është e vërtet. Ku e diti që do jetë Erion Veliaj kandidat për kryetar bashkie? Kush? Po mund të jetë kryeministër Erion Veliaj. Mund të jetë kryeministër Veliaj. Po kryeministër Erion Veliaj. Para zgjedhjeve lokale. Po mund të jetë kryeministër Erion Veliaj. Para zgjedhjeve lokale. Po, para zgjedhjeve lokale. Ku e diti ju? 2 vjet më parë LSI e votoi ligjin për arsimin e lartë dhe kryemadhi tha se nuk i shmanget përgjegjësisë për këtë. Nuk i shmangemi përgjegjësisë tonë, pavarësisht se të gjitha fjalimet që janë mbajtur nga grupi Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë qenë kundër ligjit të arsimit të lartë. Dhe fjala e fundit të kryetarit të grupit ka qenë zoti Vasili, i cili ka thënë me zemër të thyer, po e japim votat duke pritur me padurim aktet në ligjore të cilat po na premtoni. Dhe mbas votimit të këtij ligji, kemi rakorduar në atë kohë dhe PD-ja do ta çonte në gjykatë kushtetuese, të ankimonte ligjin nëse që nuk vajti. Ne mendonim që aktet në ligjore do të krijonin një lloj stabiliteti ose funksionimit të ligjit të arsimit të lartë. Aktet në ligjore janë nxjerrë 41 akte në ligjore, të cilat nuk kanë lidhje fare me ligjin e arsimit të lartë. Janë ato në që kanë fajin jo vetë ligji? Jo, ligji pastaj ligji nuk është zbatuar fare, ligji nuk ka hyrë fare në nuk është. Jo, do të shkojë ke ideja nëse ky ligj do abrogohet. Çfarë do bëjnë në fakt që ligji apo nëse ligji do të kthehet mbrapsht, tashmë çfarëdo lloj gjëje që të ndodhi me atë ligj, besimi në sistemin arsimor është shkatruar. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim deklaroi se mandatin e deputetes e ka fituar me gjak dhe se djegja e tij do të bëhet bashkë me djegjen e Edi Ramës si kryeministër. Mandatin a djeg unë bashkë me Edi Ramën, se mandati im nuk digjet administrativisht. Bashkë me Edi Ramën. Mandati im digjet me gjithë Edi Ramën. Unë do digjet me gjithë Edi Ramën bashkë me Edi Ramën, kaq mandati im dhe Edi Rama. Monika Kryemadhi tha se bashkëpunimi me Partinë Demokratike është shumë produktiv dhe se opozita e bashkuar ka 100% shanse për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Kryemadhi foli edhe për marrëdhëniet e saj me Ramën, Bashën, Veliajn, por edhe me Metën si president dhe si bashkëshort. Kreu i grupit parlamentar gjerman të CDU-CSU, Andreas Lamel, shpreh kritikat forta ndaj qeverisë shqiptare lidhur me protestën studentore dhe çështjen e unazës së madhe. Për News24, ai thotë se ka mbetur i habitur nga grilat e mbyllur të kryeministrisë gjatë ditëve të protestës, gjë që tregon sipas tij indiferencën e qeverisë përballë studentëve. Për shumicën parlamentare në Gjermani, qeveria po tregohet indiferente përballë protestës së studentëve. I ndodhur në Tiranë prej disa ditësh, kryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU, Andreas Lamel, tha se ka mbetur i habitur nga grilat e mbyllura të kryeministrisë gjatë ditëve të protestës. Një gjë furare që grilat në godinën e kryeministrisë shqiptare janë të ulura gjatë këtyre ditëve që unë kam qenë në Tiranë, çka është dhe një shenjë që qeveria nuk është as pak e gatshme për të folur me studentët. Unë shpresoj që Partia Socialiste dhe qeveria në ditët e ardhshme të nisë bisedat serioze ndërmjet qeverisë dhe studentëve për të diskutuar rreth problemeve. I pyetur nga News24 në lidhje me akuzat e opozitës për çështjen e unazës së madhe, Lamel tha se përtej korrupsionit që sipas tij është objekt hetimi të SPAK, qeveria ka detyrim të sigurojë strehimin e banorëve që mbeten pa shtëpi. Nuk bëhet fjalë vetëm për korrupsion, por bëhet fjalë si duhet të trajtohen të prekurit nga kjo çështje, pra sidomos ata që do ju prishën shtëpitë pra banojnë aty, por është dhe detyra e politikës e cila duhet të gjejë një zgjidhje. Por edhe kjo njësia që do të ngrihet për hetime nga ndaj krimit të organizuar me emrin SPAK është pikërisht ajo që duhet të hetojë mbi këto veprimtari kriminale. Duke u rikthyer zbatimit të reformës në drejtësi, deputeti i Bundestagut tha se betingu në radhët e gjyqësorit që pa aplikohet nuk mjafton, pasi sipas tij duhet që personat e dorëhequr apo të shkarkuar të ndiqen penalisht. Kjo pikë sipas tij është e panegociueshme
për shumicën parlamentare në Gjermani. Ajo çka duhet të vijojë të pasojë është procedimi penal në mënyrë që edhe kjo pjesë e drejtësisë të mund të jetë një pjesë e rëndësishme e realitetit shqiptar. I bëjmë apel dhe thirrje qeverisë federale gjermane që në rastin e bisedimeve të ardhshme në Berlin, në Bruksel, të bëjë të qartë që këto pika janë të pa diskutueshme për ne. Lamel vlerësoi maksimalisht vendimin e opozitës shqiptare për të rikthyer në parlament, ndërsa theksoi se nisma për vetingun në politik duhet të diskutohet në sallën e legjislativit. Për zhvillimet e fundit në vend lidhem tani me Skype me Fatos Lubonjën nga Italia. Zoti Lubonja, përshëndetje. Përshëndetje. Si shikoni zhvillimet e fundit lidhur me protestën e studentëve dhe përpjekjeve të kryeministrit Rama për të nisur dialogun, atë që ai e quan si kusht përpara se të nisë plotësimin e kërkesave të studentëve? Ka ndonjë evoluim situata sipas jush? Ka evoluim në kuptimin se nga që kam ndjekur këtu me shumë vëmendje, një pjesë e mirë e studentëve duket se po shprehin edhe një pakënaqësi më të madhe se sa pakënaqësia thjesht e tyrja. Domethënë një pakënaqësi për keq qeverisjen, pas së fundi ato përplasjet, nëse mund t'i quaj, që ka pasur Rama me studentët në Vlorë, ku i kanë vënë në dukje jo vetëm thjesht hallin e tyre, por në një mënyrë direkte ose indirekte edhe hallin e gjithë popullit. Megjithatë, gjykoj se ende studentët nuk janë politizuar sa që duhet, në kuptimin e mirë të fjalës politizim, pra në kuptimin e asaj që të shikojnë se halli i tyre nuk është thjesht halli i tyre dhe halli i vogël, por është një sistem qeverisës që ka ndërtuar. Për shembull, unë e quaj të pa pranueshme që studentët mos i kërkojnë llogari në atë dialog që kërkon të bëjë Rama për këto 30 milion dollar apo euro, më duket se janë euro, jo dollar, që janë vjedhur atyre dhe gjithë vendit në skandalin e fundit që kemi parë astiri. Pra, në këtë kuptim, mendoj se kërkohet më shumë nga studentët që ta lidhin gjën e tyre me gjën e gjithë këtij vendi, sepse kështu ka qenë gjithmonë, që jemi qarë vetëm për hallet tona, por vërese megjithatë ka një koshiencë dhe ka një kurajo për t'i thënë gjërat, dhe kjo është gjë pozitive. Nga ana tjetër, në qoftë se do shikojmë nga këndvështrimi i Ramës, i cili me këtë dialog të ashtu quajtur kërkon, si shta një student, thjesht i çojë studentën në shtëpi dhe pastaj të bëjë siç ka bërë gjithmonë, të mashtrojë me fjalë, siç ka mashtruar në fushat elektorale, edhe që është profesioni i tij kryesor si politikan, ose aftësia e tij kryesore si politikan, mendoj se edhe në këtë aspekt nuk i ka hecur aq saç ka menduar, sepse edhe për plasje direkt me studentët që kanë shkuar atje, ka treguar shumë çka, domethënë, nuk është produktive, dhe jep kurajo njerëz më shumë për të folur dhe për të rezistuar. Pra, zhvillimet janë me aq sa ka Shqipëria, janë zhvillime që besoj se lënë pak shpresë për një rini që mund ta ndryshojë këtë situatë që ka vënë. Por me shumë rezerve. Po? Ju thoni që studentët duhet flasin për të gjithë tani, po a do dojmë fakt që dhe të gjithë të ditin dhe të flisnin për problemet e tyre? Vetëm studentëve duhet të mbetet kjo? E drejtë është kjo. Mendoj se për shumë arsye që dhe i kemi diskutuar, populli
edhe për atë që ka ikur një pjesë e mirë e shqiptarëve dhe kanë gjetur ikjen për shkaqe që kanë të bëjnë me të kaluarën e opozitës, si thuash, për mpirjen e njerëzve, për traditën e tjera, ajo që quhet protest popullore e vërtet që duhet të kishte nuk është ashtu sa që duhet. Normalisht këtu Rama nuk duhet ishte bërë dialog, po të ishim në një vend normal me studentët apo me poplin. Dialogu që do të bënte Rama në këto ditë duhet ishte me prokurorët për dhënë llogari për ato 30 milionët që janë grabitur dhe për shumë çka tjetër. Ky është dialogu i Ramës, në thonjza, po e them, që duhet ndodhte. Por duke qenë në një vend ku policinë ka, domethënë një vend që s'ka demokraci, pra ku prokuroria nuk jep kurajo, sepse dhe këtej kur ka, si më thënë, në protesta, gjithmonë protestat mbështeten edhe nga fakti se ke një drejtësi që pavarur, që vepron, që nuk lë korrupsion tillë, ndërsa atje është një regjim që bën gjithçka. Nga ideali i tha Ramës tash në fund fare, shpresoj që të mos pushkatohem, ju e dëgjuat apo jo? E dëgjoj me kujdes një djalë që i tha në Vlorë, që tregon se jemi në atë situatën midis demokracisë dhe regjimit diktatorial ku njerëzit i mban frika. Pra, edhe kjo duhet marrë parasysh, sepse njerëzit nuk dalin, por gjithsesi unë mendoj që do të ketë hapa përpara, në drejtim të më shumë kurajo, më shumë liri dhe në drejtim të kontestimit të këtij regjimi oligarkik kriminal. Si e parashikoni, edhe në pyetjet fundit, si e parashikoni po vinë pushimet për universitetin? Pas 2 javësh qeveria u zotua që do dali me një draft për kërkesat e studentëve, ndërkohë parashikoni që lëvizja do të mbahet në këto nivele pas po pati shkëputje? Nuk e di. Unë mendoj se kjo lëvizje ka nevojë që të politizohet, siç e thash, në kuptimin që studentët të ndërtojnë një lëvizje që të ketë kërkesa politike përtej, si thuash, hallit tyre. Nuk është çështja e zgjidhjes, se ato edhe mund zgjidhen 5 kërkesat e tyre. Dhe në këtë kuptim nuk di se sa janë të ndërgjegjshëm. Gjithmonë kam përshtypjen se duhet një lëvizje. Dhe këtu lind një debat i rëndësishëm, a duhet të jetë opozita mbrapa, sa duhet të jetë opozita mbrapa, apo studentët duhet të jenë të pavarur për njëkohësisht të bëjnë presion edhe mbi opozitën, që edhe ajo të transformohet dhe ta kenë bashkë, si më thënë, të jetë bashkë në kuptimin në këtë protest, por duke kondicionuar opozitën që të mos sillet siç është sjell. Pra ka shumë aspekte që janë për të diskutuar, që janë për të plazmuar, si më thënë, në këtë lëvizje, por gjykoj se ajo që është thelbësore, që pakënaqësia që ka krijuar ky lloj regjimi do të vazhdojë të prodhojë pakënaqësi, do të vazhdojë të prodhojë skandale, do të vazhdojë dhe besoj se kjo protest ka ndërgjegjësuar dhe studentët më shumë në rrugën e tyre, dhe edhe sikur të shuhet, përsëri do ndizet diçka, ose përndryshe do t'i nënshtrohemi një regjimi. Ktu është vetëm për diskutuar se sa këto protesta mundet të shërbejnë si stërvitje muskujsh për regjimin dhe stërvitje inakterie dhe mashtrimi për Tiranën, se si të veprojë për t'u hedhur edhe më mirë njerëzve, dhe sa njerëzit do mësojnë dhe kanë mësuar që në fund fare zgjidhja nuk ju vjen nga ana nga zgjidhja e problemit tyre personal, por kur do të shkojnë tek burimi i të keqes, që është sistemi që ka ngritur Edi Rama me oligarkinë dhe me krimin e organizuar, fisunduar dhe mashtruar dhe grabitur njerëzit. Zoti Luboja, faleminderit që ishit me ne. Ju falenderoj.
Këshilli i lartë i prokurorisë u mblodh për herë të parë për konstituimin e tij, ku zgjodhi kryetar Gent Ibrahimin dhe zëvendës kryetar Alfred Ballën. Mbledhjen e parë të Këshillit e ndoqi nga afër Arta Marku, e cila besohet të jetë një prej kandidateve për prokuror të përgjithshëm. Themelohet zyrtarisht Këshilli i lartë i prokurorisë, një prej institucioneve më të rëndësishme të drejtësisë në vend. 11 antarë, 6 prej të cilëve prokuror të zgjedhur vetëm një javë më parë dhe 5 jo prokuror, të cilët qëndruan në pritje plot një vit, më në fund u bën së bashku në mbledhjen e tyre të parë, të ulur në të njëjtën sallë ku diku zhvillonte mbledhjet Këshilli i lartë i drejtësisë. Ata votuan dhe zgjodhen kryetarin dhe nënkryetarin. Gent Ibrahimi, ekspert i nivelit të lartë për reformën në drejtësi, fitoi besimin e kolegëve dhe mori në duar drejtimin e institucionit që konsiderohet si qeveria e prokurorisë. Përballë ekspertit garoi avokatja Nuri Hatseiti, gruaja që thirrri mbledhjen sikurse ngarkonte ligji, për shkak se është më e vjetra në moshë nga antarët jo prokuror. Alfred Balla, që përfaqëson shoqërinë civile, u votua nënkryetari i Këshillit, duke lënë pas kandidatët Nuri Hatseiti dhe Tartar Bazaj. Sipas ligjit, 3 antar prokuror dhe 2 antar jo prokuror do ta ushtrojnë detyrën me mandat të kufizuar 3 vjeçar. Këtë çështje e zgjidhën Goglat. Arbendo Lapaj nga apeli i Shkodrës dhe Antoneta Sevdari nga institucioni i akuzës në kryeqytet nuk patën shumë fat me Goglat, pasi do të ushtrojnë detyrën me mandat 3 vjeçar. Ndërsa Kostaq Belurit, si vetmi përfaqësues nga prokuroria e përgjithshme, i kufizohej automatikisht mandati. Nga antarët jo prokuror, 3 vite në Këshill do të qëndrojnë kryetari Ibrahimi dhe antari Sandër Beci. 6 antarët e tjerë, sipas ligjit, ushtrojnë detyrën me mandat 5 vjeçar. Mbledhjen e parë të Këshillit e ndoqi nga afër edhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme zonja Arta Marku, e cila në dalje nuk i dha përgjigje pyetjes nëse do të rikandidojë për këtë post. Do kandidojë për prokuror të përgjithshme? Por njerëz të besuar të kabinetit të saj thanë se Marku do të paraqesë kandidaturën sapo Këshilli të hap garën për prokuror të përgjithshëm me mandat 7 vjeçar. Sipas ligjit, Këshilli pritet të hapë këtë garë javën e ardhshme. Edi Rama dhe Erion Veliaj kanë ndryshuar planin urbanistik të Tiranës për të favorizuar biznesmenin Edmond Bego. Është ky denoncimi që ka bërë Partia Demokratike, duke paraqitur dokumente që sipas tyre vërtetojnë se si është ndryshuar plani urbanistik i Tiranës, duke sjellë në këtë mënyrë devijimin e lanës. Deputetja Jorita Tabaku dhe këshilltari ligjor i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi thanë se projekti është kriminal. Partia Demokratike ka denoncuar këtë të mërkur skandalin e dytë në projektin e Unazës së Madhe të Tiranës, që prek zonën e Unazës së Re, pas atij me kompaninë DH Albania. Në një dalje për mediat, Jorita Tabaku dhe Gazmend Bardhi thanë se rreth 200 objekte në zonën e Unazës së Re do të prishen për interes të biznesmenit Edmond Bego, i cili do të ndërtojë një kompleks rezidencial në ato zonë. 2 eksponentët e Partisë Demokratike thanë se Rama dhe Veliaj ka ndryshuar planin urbanistik të Tiranës, duke sjellë në këtë mënyrë dhe devijimin e lanës për t'i mundësuar Begos ndërtimin e kompleksit. Deputetja dhe këshilltari ligjor Selis Blu publikuan vendimet e ndryshimit të planit urbanistik, si dhe treguan me foto projektin fillestar dhe atë aktual. Edi Rama dhe Erion Veliaj kanë ndryshuar planin urbanistik të Tiranës, kanë ndryshuar rrjedhën e lumit lan në favor të projektit luksoz dhe kanë planifikuar dëbimin nga shtëpit të paktën 200 familjeve për të mbajtur të paprekur pronën e Edmond Begos. Plani urbanistik i vitit 2013 i miratuar dhe i depozituar dhe sot në arshivat zyrtare të shtetit shqiptar parashikonte që rruga të prek pronën e njohur si Ish-Serat, që sot është në pronësi të Edmond Begos. Në vitin 2017, me firmë të Edi Ramës dhe të Erion Veliajt, plani u ndryshua për interesa korruptive, që trafikantin ndërkombëtar i drogës të përfitonte dhe prona e tij të mos prekej. Por sipas Gazmend Bardhit, Edmond Bego nuk është ndalur vetëm me ndryshimin e planit urbanistik, por dhe ka aplikuar në Bashkinë e Tiranës për leje ndërtimi. Dokumentet hipotekore vërtetojnë se kjo sipërfaqe toke i ka kaluar për ndërtim kompanisë Alcion Albania, e cila është në pronësi 100% të shtetasit Mond Bega. Alcion Albania do ndërtoj tek Ish-Serat një projekt me vlerë fillestare 60 milion euro. Kompleksi rezidencial është paraqitur për Edmond Begos në Bashkinë e Tiranës,
ku ka nisur procedurat e pajisjes së tij me leje ndërtimi. Ndryshimi i projektit të Unazës Madhe dhe sistemimit të shtratit lumit lan për llogaritë e Edmond Begos është kriminal. Në këtë aferë, sipas Jorida Tabakut dhe Gazmend Bardhit, përveç Edi Ramës dhe Erion Veliajt, është i përfshirë dhe Ministri i Financave Arben Ahmetaj, i cili ka firmosur privatizimin e ishserave për biznesmenin Edmond Bego. Pak orë pas denoncimit të fortë të Partisë Demokratike, Bashkia e Tiranës ka zgjedhur të reagojë me anë të një deklarate për mediat. Sipas deklaratës së Bashkisë së Tiranës për zonën ku denoncuan Jorida Tabaku dhe Gazmend Bardhi, nuk është dhënë asnjë leje ndërtimi, po ashtu institucioni i drejtuar nga Erion Velia i thotë se plani i përgjithshëm vendor i çdo qyteti nuk përcakton gjurmët e rrugëve apo vijave ujore, por konceptet dhe drejtimet kryesore të këtyre zhvillimeve. Për përcaktimin e gjurmës së saktë të një rruge apo vije ujore, duhet një analizë mirëfillt inxhinierike e bazuar në rilevimin e terrenit të zonës si dhe në analiza shkencore hidroteknike. Vetëm pas punës përgatitore inxhinierike mund të hartohet projekti teknik dhe projekti i zbatimit, të cilët përcaktojnë me përpikmëri vendodhjen e rrugës apo vijës ujore, thot Bashkia e Tiranës. Kryetari i PD-s Lulzim Basha ka qenë sërish mbrëmjen e sotme në zonën e Unazës së Re në mbështetje të banorëve kundër prishjes së banesave dhe kundër projektit të Unazës së Madhe. Basha u bëri thirrje qytetarëve të dalin në protestë përpara kuvendit edhe nga nesër të nisin rezistencën. Shteti shqiptarëve ka rënë. Ky është shteti i Edi Ramës, në fakt është një bandë e cila nuk ka asnjë qëllim dhe asnjë politikë dhe asnjë zgjidhje për vendin përveç se grabitjen. Grabitjen, vjedhjen dhe shkatrimin e vendit. Dhe kjo është arsyeja pse këta njerëz janë protest, jo thjesht dhe vetëm për të mbrojtur shtëpitë e tyre. Janë protest për të mbrojtur kushtetutën, se gjykatë kushtetuese nuk ka. Janë protest që zbatohet ligji, sepse prokuroria nuk vepron, Arta Marku nuk vepron. Studentët me qendresin e tyre po tregojnë rrugën për të dalë nga kjo gjendje. Dhe kjo nuk ka rrugë tjetër për të dalë nga kjo gjendje përveç përballjes totale. Dua t'i drejtoj një thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohen nesër me studentët, bashkohen masivisht në protestën para kuvendit. E vetmja rrugë për ta sprapsur të keqen është të jemi bashkë, të vendosur dhe të përballemi. I ftoj të gjithë shqiptarët që të nisim që nesër një rezistencë totale për të përballur, për ta ndalur dhe për ta mposhtur të keqen. I ftoj të gjithë, duke përfshirë dhe banorët e Unazës së Re, që nesër të jemi të gjithë para kuvendit në një protestë sa më të madhe, qytetare, studentore, rinore dhe kombëtare. Si çdo gallat që vjen nga opozita, kështu i ka cilësuar Ministri i Financave Arben Ahmetaj akuzat e Partisë Demokratike se Rama dhe Velia i ndryshuan planin urbanistik për të favorizuar një projekt e Edmond Begos, i ftuar në rubrikën Opinion në News24, ministri solli dokumentet që sipas tij vërtetojnë se procesi i privatizimit është nisur nga vetë Partia Demokratike. Si çdo gallat që vjen nga opozita dhe nuk e di se çfarë ju ka ndodhur, se as nuk konsultohen me njëri tjetrin. Se di çfarë ju ka ndodhur. Do t'ju bëj me njëri tjetrin brenda tyre, brenda opozitës. Unë këtu kam letrat një nga një. Unë kam qenë ministër ekonomie në atë vit që është privatizuar Prona. Dhe jemi në vitin 95. Ky është një vendim, dua t'ja tregoj qytetarëve nëse mundet kamera. Ky është një vendim kthim dhe kompensim e Pronës. Vendimi numër 8, datë 24/95. Dhe çfarë vendos në 95-ën, kur Sali Berisha ishte presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe që kontrollonte çdo gjë. Shiko çfarë thot pika 9. Ku i referohet: një truall i zënë nga serat me sipërfaqe 19.586 metra katror, duke përfshirë dhe magazinat e sajde, pra ajo që i referohet Jorida Tabaku, në bazë të nenit 21 të ligjit 7698,
e tjera, u njihet pronarve Malik e Hamdi Pinari, të lutem kamera, të lutem. Po, aty jeni. Pinari e drejta e parablerjes kur ato të privatizohen. Tu kam një shkresë të 2007-ës, e firmosur nga Myqerem Tafaj, dhe për qytetarët, për ata që na ndjekin, i dërgon Qendrori dhe i thotë, në zbatim të porosisë në mbledhje të Këshillit të Ministrave, data 30/3/2007, ju bëj me dije se shprehemi dakord me fillimin e procedurave të privatizimit të objekteve më poshtë për qytetarët, edhe ata të astirit ta shohin kamerat, lutem, djali. Stacioni i Gjedhit kaluar në përgjegjësi administrimi Këshillit të Ministrave me vendim 515, sera dhe magazina me vendodhjen e lagjin e re, Tiranë, kaluar në përgjegjësi administrimi Këshillit të Ministrave me vendimin e sipër përmendur. Qendrori në referencë të ligjit miraton privatizimin. Lutem kamera. Pra me që më thanë mua pas ke miratuar ti, ja ku është shkresa. Pra ja ku e keni. E ndrit bashkim Duçka, që është drejtori i shitjes së pronës, ka bërë shitjen, e kanë bler ishpronarët, ja ku janë ishpronarët. Dhe vim tek faqja e firmave. Ja dhe firmat. Të lutem kamera. Je shumë i rëndësishëm për transparencën sot. Po, jeni. Ku është Montbego këtu? Kontrata e shtetit. Këtu mbaron. Këta marrin pronën e tyre. Qa bëjnë këta me pronën e tyre nuk i duhet as Joridës, as mua, as Ramës, as Lulit, as Gencit, as Saliu. Këta të bëjnë ç'të duan me pronën e tyre. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Tiranës pritet miratoj të premten agjentin që do të mbledh taksën e pronës. Sipas një projekt vendimi siguruar nga News24, është ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve Tiranë që do të mbledh këtë taks. Kjo ndërmarrje do të mbajë një komision prej 5% nga të ardhurat e arktuara nga taksa e ndërtesës. Të premten, Këshilli Bashkiak ka planifikuar të organizojë mbledhjen e radhës ku një ndër pikat në rendin e ditës është edhe agenti i cili do të mbledhi taksën e pronës. Kështu Bashkia e Tiranës ka vendosur si agent për mbledhjen e taksës së pronës, ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve Tiranë. Sipas projekt vendimit të siguruar nga News24, brenda 4 muajve në vijim të gjithë qytetarët duhet të shkojnë të bëjnë vetë deklarimin e sipërfaqeve që kanë në pronësi apo përdorim, informacion që më pas do të verifikohen nga ujësjellësi. Shoqëria Ujësjellës Kanalizimeve Tiranë fillon procesin e përpunimit të informacionit të vetë deklarimit të taksapaguesit për qëllim të zbatimit të akteve ligjore dhe nënligjore mbi taksën e pasurisë së paluajtshme. Informacioni duhet të përpunohet brenda një periudhe kohore jo më të gjatë se 3 muaj. Për këtë shërbim të kryer, ndërmarrja e Ujësjellës Kanalizimeve Tiranë do të mbajë një komision prej 5% nga të ardhurat bruto të mbledhura. Shoqëria e Ujësjellës Kanalizime Tiranë SHA në rolin e agentit të mbledhjes së taksës së pasurisë së paluajtshme, që përdoret apo shfrytëzohet për qëllime banimi, përfiton një komision prej 5% mbi të ardhurat e arkëtuara nga taksa e ndërtesës. Sipas ligjit, taksa për shtëpitë do të jetë 0.05% e vlerës së saj, e llogaritur sipas çmimeve fiskale, ndërsa për biznesin, sa 0.02% e vlerës fiskale të dyqanit, apo sipërfaqes tjetër ku bëhet aktiviteti. Nga taksa do të përjashtohen pensionistët, kryefamiljarët që jetojnë vetëm dhe familjet me ndihmë ekonomike. Ligji parashikon diferencim për apartamentet e ndërtuara para 1993-shit, të privatizuar nga qytetar me çmime simbolike. Janë rreth 24 bashki të vendit të cilat kanë përcaktuar si agent të mbledhjes së taksës së pronës, ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve. Prej 8 muajsh punonjësit e ujësjellësit të Selenicës nuk kanë marrë pagat, rreth 50 punonjës kanë protestuar para prefekturës së Vlorës duke paralajmëruar ndërprerjen e ujit të pishëm nëse pagat nuk kalojnë deri të premten. Rreth 50 punonjës të ujësjellësit të Selenicës kanë protestuar këtë të mërkur përpara prefekturës së Vlorës për pagat të cilat ende nuk i kanë marrë. Punonjësit deklarojnë se nuk kanë marrë pagat prej 8 muajsh. Ata i bëjnë thirrje prefekturës të japë zgjidhje kësaj çështje, duke i lënë afat deri ditën e premte. Sipas protestuesve, nëse nuk do të paguhen deri të premten,
do të mbyllin pompat, çka rrezikon furnizimin me ujë të pishëm të Selenicës dhe zonave përreth. Për vitin 2017 na erdhën 9.6 milion lekë të reja u bllokuan për subvenci për energjinë elektrike. Për këtë vit, për vitin 2018 ka ardhur 4 milion lekë të reja, po ato janë bllokuar për debin, të prapambetur është aftësisht 7.6 milion lekë të reja. Po s'morën paga deri ditën e shtunë, është e pamundur që të funksionojmë të çojmë ujë për qytetarët. Përgjendja është te e rëndë. Nuk kemi 8 muaj pa marrë lekë dhe nuk kemi si jetojmë më. Nuk shikojmë as shtet gjikundi, as një gjë, as një përkraj. Po që nuk do furnizohen më me ujë. Qa ma se do marrin ata, vitiri zbet laf që ta zëm në goja për viteri. Sa punojnë se? Ne s'kemi buk në gojë. Punojësit të cilët protestuan përpara prefekturës së Vlorës kërkuan një takim me prefektin, por nuk mundën ta realizojnë. Pas pensionistëve, shpërblim për festat e fund vitit do të marrin edhe familjet me ndihmë ekonomike si dhe personat me aftësi të kufizuara. Sipas vendimit miratuar në mbledhjen e qeverisë, këto kategori do të përfitojnë nga 30.000 lekë të vjetra shpërblim. Në prag të festave të fund vitit, qeveria miratoi këtë të mërkur paketën e solidaritetit për familjet në nevojë dhe personat me aftësi të kufizuar. Qeveria vendosi sot të akordojë paketën e solidaritetit për familjet në nevojë dhe personat me aftësi të kufizuar. Qeveria ka përcaktuar një buxhet prej 396 milion lekë në funksion të paketës së solidaritetit të fundvitit, nga e cila do të përfitojnë 62.640 familje, të cilat trajtohen nëpërmjet programit të ndihmës ekonomike. 69.000 familje, të cilat kanë në përbërjen e tyre anëtarë me aftësi të kufizuar, të lindur ose bërë të tillë, të cilët deklarohen të pasur për punë me vendim të komisioneve mjekësore të caktimit të paaftësisë. Individët përfitues të statusit të invalidit paraplegjik dhe tetrapegjik. Individët përfitues të statusit të verdhët. Pas vendimit për shpërblimet e pensionistëve, ky vendim tregon edhe një herë vëmendjen e qeverisë për ata që kanë më shumë nevojë në këto prag festash të fundit. Ministrja Manastirliu e ka konsideruar këtë paket solidariteti si konfirmim të vëmendjes dhe përkujdesjes së qeverisë për ata që kanë nevojë dhe mbështetje në këtë prag festash. Një makinë ku udhëtonin 5 mësues është aksidentuar pranë fshatit Arrës në Korç. Nga aksidenti humbi jetën një prej mësueseve që shkonte në shkollë për të dhënë mësim. Një aksident i rënd me pasojë vdekje ka ndodhur mëngjesin e së mërkurës në fshatin Arrës të Korçës. 6 persona, mes tyre 5 mësues dhe një infermiere, po udhëtonin me makinën tip Range Rover me targa AA 113 CA për të shkuar në punë në fshatin Arrës. Për shkak të rrugës së amortizuar dhe ngricave, automjeti është zbatuar në rrugë dhe përpasoj ka humbur jetën një prej mësueseve, Luiza Dule, 48 vjeçe, ndërsa drejtuesi i mjetit, Shlirim Hoxha, po ashtu me profesion mësues, dhe personat e tjerë kanë mbetur të plagosur dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Rruga që të çon në fshatin Arrës është tepër problematike dhe tejet e amortizuar. Banorët e fshatit pohojnë se në këtë rrugë nuk është vënë asnjëherë dorë nga shteti. Ata bëjnë apel që të ndërhyet sa më parë, pasi po u rrezikohet jeta. Kjo rrugë është shumë e vështirë dhe nuk është vënë dorë më se 30 vjet. Shumë e rrezik, bie bore madhe, ngricë, rruga është e ngushtë, e amortizuar në maksimum. Ka bërë shumë time, janë dhënë lytë fonde nga 20 nga 17 lekë, edhe kanë edhe 5 makina me zhavor, janë marrë paratë, edhe asnjë gjë nuk është bërë për rrugë. Shumë e rrezikshme, sidomos në kohën e dimrit, ku ngrihen shumë. Një minator ka humbur jetën si pasojë e një aksidenti të ndodhur brenda një galerie të minierës së Kromit në fshatin Pojsk të Pogradesit. Ngjarja ka ndodhur pasditën e sotme dhe shkak dyshohet të jetë bërë rrëshqitja një masivi shkëmbor në një prej galerive. Punonjësi identifikuar si 58 vjeçari Vasfi Dumo nga fshati Rëmenj ka gjetur vdekjen pasi është bllokuar në galeri. Policia po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Një 37 vjeçar mbeti i vdekur në fshatin Mjekës të Elbasanit pasi u qellua aksidentalisht me armë nga njëri prej shokëve me të cilët kishte dalë për gjah. Policia arrestoi autorin dhe një tjetër person për fshehje të krimit.
Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Elbasan ku një 37 vjeçar është qelluar me armë gjau gjatë mesnatës dhe si pasojë ka humbur jetën. 37 vjeçari Ardi Boduri së bashku me 4 persona të tjerë që kishin lidhje fisnore dhe krushqie, kishin dalë për gjuhë e tij në fshatin Mjekës të Elbasanit. Një prej personave, Preni Zavalina, 27 vjeç, në momentin që ka tentuar të gjuajë gjahun, ka qelluar pas koke të njohurin e tij Ardi Boduri. Sipas policisë, në momentin e ngjarjes ka qenë në errësirë dhe autori Preni Zavalina ka qenë nën efektin e alkoolit. 37 vjeçari Ardi Boduri nuk mundi të mbijetojë plagëve dhe ndërroi jetë rrugës për në spitalin e Elbasanit. Viktima ishte specialisti i pyjeve në Agjencinë Rajonale të Zonave të Mbrojtura në Elbasan dhe mjeti tip Foristrat që kishin përdorur për të shkuar për gjah është në pronësi të kësaj agjencie. 37 vjeçari Ardi Boduri ka pasur autorizim dhe ka shkuar për vrasjen dhe marrjen e mostrave të dhelprave të kuqe për shkak të sëmundjes së tërbimit, projekti autorizuar nga Ministria e Bujqësisë. Policia e Elbasanit arrestoi autorin e dyshuar për vrasjen, 27 vjeçarin Preni Zavalina, si dhe 25 vjeçarin me iniciale AZ, për veprën penale veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Grupi hetimor ka sekuestruar edhe 2 armë gjahu dhe po vijon punën për zbardhjen e plotë rrethanave të kësaj ngjarje. Në tragjedin më të madhe ajrore të ndodhur në vendin tonë 29 vite më parë, humbi jetën edhe kirurgu Kujtim Hysi. Ai ishte në bordin e njërit nga helikopterët me misionin human për të shpëtuar jetën e studentëve të mbijetuar nga një aksident. Sot në Tiranë, një rrugë mban emrin e tij, ndërsa familjarët e kujtojnë me nostalgji. E njohi me emrin tragjedia Llogoras, një tragjedi ajrore që krijoi plagë të rënda për 22 familje. 29 vite më parë, një autobus me studentë të Institutit Bujqësor u rrëzua në Humner, në të dalë të Himarës. Një fat i keq kishte shkruar që atë mbrëmje tragedia të thelloi edhe më tej. 2 helikopterë në bordin e të cilëve ndodheshin grupe mjekësh u ngritën nga Tirana drejt qafës së Llogoras, me misionin human për të shpëtuar jetët e studentëve të mbijetuar nga aksidenti me autobus. Akti i dytë i tragjedisë ishte edhe më i rëndë. 22 personat që ndodheshin në bordet e 2 helikopterëve, studentë të plagosur, mjek, pilot dhe familjar humbën jetën tragjikisht, pasi helikopterët u përplasën në shpatin e malit në Vuno për shkak të motit të keq dhe mjegullës. Mes atyre që humbën jetën në këtë tragjedi ishte edhe kirurgu Kujtim Hysi. Sot Bashkia e Tiranës, prefektura, familjar dhe miqtë dëshmorit atë dheut e kanë nderuar kujtimin e tij. Një rrugë në kryeqytet që sot mban emrin e kirurgut. Kujtimi dha jetën në emër të integritetit, në emër të detyrës së tij humane për të shpëtuar jetë njerëzore. Dhe më pakta që mund të bëjmë të gjithë ne, është i sot të mblidhemi dhe të kujtojmë. Është një respekt dhe vlerë për vlerat e tij, për integritetin e tij, moral dhe profesional që kujtojmë. Ndihemi shumë të vlerësuar sot për vendosjen e emrit të një rruge në Tiranë, në kujtim të veprës të vllait ton, i cili humbi jetën në këtë aksident tragjik. Fatmir Hysi, vllai i kirurgut që humbi jetën në moshën 40 vjeçare, tregon se ai ishte mjekëroja atë natë kur shkoi për të ndihmuar studentët e aksidentuar. Kujtimi ishte një nga 3 kirurgët që vajtën për të ndihmuar studentët e dëmtuar. Fati i keq, aty ndodhi një tragjedi e madhe, të 2 helikopterët u rrëzuan duke u vrarë 22 persona. Në mes tyre ishte dhe vllai ton, siç janë gjithë mjekët, ai ishte një njeri shumë human. Ata nuk hezituan fare, domethënë duke qenë dhe me shërbim roje atë ditë në spitalin Nën Tereza në Tiranë, morën rrugën që të vinin në ndihmë sa më shpejt të dëmtuarve nga ky aksident. Genci ishte vetëm 4 vjeç kur babai i tij humbi jetën. Sot ai mban veshur bluzën e bardhë dhe shërben në të njëjtin spital ku punonte Jati. Kam qenë 4 vjeç, jemi 3 fëmijë, ndoqja dhe rrugën e tij, por unë aktualisht punoj në kardiologji, kurse babai ka qenë kirurg. Familjar, të afërm dhe miq janë mbledhur së bashku për të kujtuar jetën e kirurgut Kujtim Hysi, i cili u nis për të shpëtuar jetë, por fatkeqësisht dha jetën e tij së bashku me kolegë të tjerë. Qendra e shërbimeve për fëmijët me aftësi të kufizuara e menaxhuar prej 3 vitesh nga organizata Save the Children i është dorëzuar Bashkisë së Vlorës
Drejtoresha e kësaj organizate siguron se kjo qendër do të vijojë të ofrojë shërbimet me të njëjtat standarde. Save the Children, në partneritet me shoqatën Ndihmoni Jetën, organizua në Vlorë ceremoninë e dorëzimit të qendrës së shërbimeve me bazë komunitare për fëmijët me aftësi të kufizuara. Prej 3 vitesh, në mbështetjen e Save the Children, kjo qendër ka ofruar shërbime falas dhe cilësore, sipas nevojave, për 126 fëmijë dhe të rinj me aftësi të kufizuara dhe familjet e tyre. Bashkia Vlorë, në fillim të vitit 2019, do të mbështes funksionimin e qendrës, si edhe do të angazhohet për të vijuar shërbimet me të njëjtat standarde. Ky kalim është bërë gradual, është parashikuar që në fillimin e bashkëpunimit, ku bashkia ka qenë partnere në krijimin e qendrës me 7 deri në 8 antar staf, dhe që në vitin e fundit, ka 3 vjet që funksionon, që në vitin e tretë bashkia ka marrë përsipër disa nga kostot e stafit, arrin të shërbejë një numër të konsiderueshëm fëmijësh me një model i cili në fakt nuk kushton aq shumë. Ky model ofron shërbime si në qendër, ashtu dhe pranë familjes për ata fëmijë cilët nuk kanë mundësi që të vinë në qendër. Qendra ofron një sër shërbimesh, mes tyre programe edukative, terapi individuale dhe në grup në 5 fusha zhvillimi, art terapi nëpërmjet metodës art, mbështetje dhe orientimi kujdestarëve të fëmijës me aftësi të kufizuar, seanca këshillimi për familjarët e fëmijëve me aftësi të kufizuar, si edhe ngritje kapacitetesh, mbështetje dhe orientim të stafeve në kopshtet dhe shkolla, përfshirë këtu psikolog, punonjës social dhe mësues ndihmës të kopshteve. Pas marrjes në dorëzim nga Bashkia Vlorë, do jemi paqë të angazhuar të gjithë duke filluar nga kryetari i bashkisë, sepse të gjithë jemi të ndjeshëm për kategorinë e këtyre fëmijëve. Gjithsesi ne do mundohemi hap pas hapi në bashkëbizetim me persona specializuar, por në bashkëpunim të vazhdueshëm dhe me prindit e fëmijëve, që kjo qendër të marrë jetë dhe të afrohet sa më shumë atyre për të rikthyer dhe për të rehabilituar në maksimumin e tyre të mundshëm. Save the Children do të vazhdojë të mbështesë me asistencë teknike qendrën për të patur të tjera bashkëpunime me Bashkinë Vlorë.